përshëndetje dhe mirë se erdhe ty jetë mia. Këtu u qëndjaj si burr, por jo, jam te stacioni autobusit. Po iki të marr autobusin, u qyçja ç'është kjo? Baluke kështu. Te iki të marr atë shoqen që më ka ardhur na esen, ka ardhur deri poshtë në hërte, që kështu dhe iki të marr buzin ta marrim. Po mendoja, duke qenë se ajo ka shumë qef ushqimin italian, po ikim po marrim edhe një pizzë te losteria, pastaj po vim në shtëpi, por nuk e di se nuk kam folur akoma me atë, që kshu do i bëjm thonjt sot, të shohim si do jem unë profesioniste në estetiste. Nuk kam filmuar shumë, sepse kam qenë duke u marrë me pastru në shtëpinë, sepse si një shqiptare e vërtet dhe si një femër e vërtet, duhet ta pastroj edhe para se të më vinë njerëz. Por e kishte të nevojshme një pastrim të thellë, që kështu bëra atë, vura lavatrice, editova videon. Mëngjes kam ngrënë vetëm një vezë, dy vezë të zjera, se kam qenë çik si pa qef, edhe kështu dita. Edhe tani po pres buzin që vonohet edhe 2 minuta që ta marrim dhe të ikim poshtë. Ja ku erdhëm në shtëpi, te estetistja Ersi Ahmedbeja, ka hapur kështu, më thonë në shtëpi, se bësha ka po, isha me këtë shoqen të losteria, hëngrëm pizë, shikoni që më ka sjell, vetëm për shefin tim, se andin nuk pi alkohol, këtë ka sjell për andin, të na haj çokoladë djali, mora dhe një salmon për andin të një qerda, ne hëngrëm pizë, unë mora një me krudo që nuk e se më pëlqeu shumë, që më ka pricozën ti më mirë. Kjo shoqja po ndërton skenën, sepse ju kanë thënë që trenat në Gjermani nuk janë shumë të besueshëm, edhe ka frikë mos vonohet, edhe për këtë arsye është u ndërtu skenën super super shpejt. Edhe kështu do i bëjmë thonjt, mendoj se do zgjedhë ngjyrën time. Kjo është? Jo, s'është ajo, ajo është primary. Came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa-oh-oh-oh-oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa-oh-oh-oh. I'll never go on. Shëndetje njërës, erdha në shpi, ka ardhur dhe andi para meje. Ja bëra thonjt asaj shoqe, si donën shumë bukur. Si person i parë që i bëja thonjë, i kishin dalë goxha mirë. Si të mia ti bëri dhe ajo në ngjyrë. Së shpiti pres që të hapë salonin erësi. U bisha ka por të beje thonjt e një njëri tjetër ishte shumë e lodhshme. Mu lodh mezi, mu lodh dhe në duart. E mu duket sikur kam ngritur edhe duart e mia me limë. Por ishte një krajsi shumë më bukur që a bëra edhe sa i pëlqyren, shpresoj që ti kemë pëlqyre me vërte, se me vërte i dhash maksimumin tim, edhe pse më mundova që ti bëj shumë shpejt, sepse ajo jeton në Esen, edhe nuk doja që të erësoj shumë që të merë të trenin, edhe ndihem jashtë zakoni shumë kej, se ju premtova që do bëj vlog për dit, edhe ndihem si një dështim i vërtet, edhe Andi më tha dje që nuk bëndo të vlog për dit tim, tha mua, edhe ky ma soli gjithë energji negative. Ku je? Tersi. Tersi, fix të fare. Ja ku na u bashkua edhe burri. Edhe burua. As buk nuk i kam bërë. As di që kam gjysë ore që rria ti. Pse thua ashtu, se the, po shioj jetën e bukur. Ja, the, po jo ashtu i thash me vërtem. Po shioj jetën vetëm. Po shioj jetën vetëm. Po shioj jetën the best life. Aty, shtri, politike dora, tipik, burë shqiptarë. Shtri, pullin e dora, mëzeka e gjumi, jesë për shaka se nuk e bëja të po. Tipik burë shqiptar të ishte më mua që ta kisha bërë bukën gati, unë së ta kisha bërë bukën gati. Nuk ka gjo, më shqipë me kërë. Por unë kam bërë punë të shpisë sot të gjitha. U futa në shpi, thashë nuk e shpje ime, dole më rratë. Dole shkote kom shqipë, thamaj, po të këtu ujë, thashë fali, thashë të kam nga dru shpi. Nuk po gjesha do të shpinë, aqë e kështë të pastruj se po të zinë, zikruja. Nuk e kom gjesha të shpinë. O, zot, qa më mori, ka sa herda në shpi që parë, se herda më rapa se shushirova të shuqë që më banuf, ta mu mezi e kam gjetur shpinë, ta vajtë të të këmë shimë. Pse ta mu? Thashë, në e kështë bot zizi, thashë,
S'po dija shpia ime apo dikuj tjetër? Jo se unë mbaj shpin rëmuj, por bëhet rëmuj. Ja, shikoni këtu mbrapa. Ka ardhur zotëria, ka ulur të gjitha bidonat, këtë bidonin e ka pasën çantë. Ato ngelën aty, ja u bën rëmuja dhe këti. Hengri... Asa ka, vetëm këtë bidoni kam pasën me uj. Po, hengri rrushi la aty, ato bishtajat, hengra unë. Biskot e lash aty edhe kështu bërë rëmuja. Po kështu fatikisht njerëzit e bërë rëmuja, normalisht. Ku ka njerëz, ka dhe rëmuj. Po, shpia ime është 20 metra katror, kjo kuzhina, këtu bëhet çdo gjë, këtu punohet, këtu bëhet qef, këtu lozet, këtu pastrohet, tu hahet, këtu pihet. Kjo kaq shmetra është, kjo bëhet më shumë rëmuj. Po, kjo. Po gjithë se si një se gruja sot e ka bo e ka qa, Balkoni. Po da super pun, balkoni ka qa. Balkoni, një abdit në balkoni, mora një lule bore dje. A ndrova dritën që zbonte? Jo, dhe kinesi. Nëse maj dritë që zbonte gruja. Se di duhet du të ashof e dhe sot, më fka marrë harkim ditën. Edhe... Po në sot, po thoja, bleva dje, një lule bore. Edhe një margarita, se nuk ua tregova. Ajo margarita e mora për më të mirë, atë ishe fshehur, të rrita andin e nxori nga cepi cepit, ajo është vyshkur krejt. Vërtet? Po. Aty jashtë është. Do shta... Ke marrë gjithë pish, mama, ti 7 herë më ka pyet mu. 7 herë kam gjithë i lule, 7 herë sa kam morë, edhe sa kena morë, nuk e kena bletë. Përveç lule bore, tha vjera dje, me lule bore se jam më të mirë ajo, unë mora një lule bore, një margarita. Të gjova unë, ma save il vjeko për vjeko, ke il djavlo për djavlo. A, bro. Për mu që t'jetë kështë. Jo, është spanjisht. Mërde? Po. Për zotë? Po. Më duke të zajta është të tëra fjallet spanjisht, sepse unë kam tendencën që të ngatëroj spanjishtën me italishtën, e kam një zakonisht. Shumë një që kemë, unë s'kam tendencën me ngatëroj si gjo, këtëm shqip. Ka jemë, unë një tendenca me ngatëroj se tre kose di. Avash, avash, edhe ti të mësosh. Edhe kështu njërës dita, por ndihem një dështim total se ky masologjit tërsin që më tha që nuk do bësh do të blog në asterjavën, se s'do kesh qa bën, s'do kesh qa të regon. Unë i thash nuk do posh se është pak e lodhshme me thonë dritën. Por zotë është vërtet e lodhshme. Edhe unë i thash që nështë asë s'ke për tohë. Por nesër do bëjmë një udhëtim me atë shoqen time, se dhe ajo është pushim nga puna, do ikim diku. Urdo. Nuk ki për ditë video dhe to, filmoj dhe to, gatu, pastro, bo, shu është pak e lovë shumë arte. Shku e lovë, edhe i thash në është lene, i thash më se bëj, për mu i thash më se bëj. Jo, ti the për mu nuk ja del dot, nuk the nuk e bëj. Po më të njofë më gru ty, më shumë sa ato. Ske faj, bëjmë 11 vjetë bashkë, që këshu do pëjtë drejkën tani, se u shumë zja ata, me tjora 7. Marrë datë që që në ka rritur, do pëj salmon me bishtaja dhe me ca patatet të ngrira që kanë gjenë në frigorifer, ti pëj para se të prishën. E du salmon është favorit. Që këshu të ja qajmë me zotit burg. Sot jemi për shëtitje në Münsten. Kam qënë qik me dhimje barku sot në mëngjes. Nuk kam qënë fare në Terezina 110. Por, u bëra më mirë, sepse me këtë shoqen kemi ardhur në Münsten të shofim. Dhe deri tani kemi parë vetëm zarën dhe homën. Mora një fustan të homënja, mora 20 euro. Kisha bëra një magji aty si u ka mësuar. Mora 5 euro bonus. Edhe mora vetëm 15 euro, do ua tregoj kur ti ke në shtëpi. Edhe Münsten është perlë, ju e dini që unë kam qenë shumë herë dhe është vërtet
Çdo herë që vitam duket sikur bëhet më I bukur. Sot paska dhe shumë njerëz, sepse nesër nisin ditët pushim, që kështu është më të yll. Kek vjene e nështë të aprovojnë si është Ne paketuam shushin e sa bukur Sa po ullëm tek një kafe, jam me këtë shoqen, edhe po bëjmë foto. Edhe kafja shumë e bukur, kam edhe një qërnush këtu afër, një loza brënda, është na këto këshu stili, këshu si studentorë, si është Münsten, se është e gjitha me student, por bë pak ftotani, përnda e kam marrë dhe këtë golfin, kur të kemë shumë ftota vesh, gjitha dhe ti primarë ku një palë pupa, perfection, mora edhe një këshu, një qëri që të ndërë shumë e mirë, edhe kështu njërës, por osita e një matcha, Do bëhem si këto Instagram girls me matcha, me kështu me gjëra, kështu të mira. Edhe kështu ka qenë dita sot. Sa po kam arruar 160 euro me një goditje. Kam blerë të Zalando Outlet, dy gjëra. E thash burrit, zemra, I love you. Por, më duhen lekët e karta. Edhe mi qoja ndi lekët. Si gjdo njeri mirë që është, ose më sakë si njeri u më I mirë që është, asë nuk më pyti fare për qaj do, sa të duhen shpirt më tha, mi dërgoj. Nuk e di, më ka rënë telebingo jam me atë burë. Për zotin, jam shumë e fatë, se mos e marrë më sysha më. Edhe ka marrë një gjë që doha të regoj sa po tiki në shpi. Mendoj se edhe që ti tja jonë në Münsten, po vjen drejt fundit, dhe në qofë se do vinë në Münsten, ju lutem bërë një qiro, dhe hajde në vërdal, se do e super dashuroni vibin që ka kjo qytet. Ashtë këshu like, është perfection. Dhe gjoni mua, që me vërtej kam pa shumë qytete këtu në zonën time, është gjithi me të rinjë, me student, veshur super bunkur, argjohen super lek këtu. Andi nuk do e ke qef këtë të fundit, po, who cares? Unë kam blerë gjithë të gjëra. I'm feeling it. My bones telling me it's alright. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm Ja ku ulëm tek vendi I rrëfimit. Në radhë të parë dua të them që kjo bluzë e parët, që është kështu si sweatshirt, që është basike, super thjesht, është e Uniqlo-t. Këtë mora radhën e kaluar që isha në Düsseldorf në Köln që ngriva se ftohti me burrin. Në qofë se doni rroba bazike, do më thënë t-shirta të bardha me këtë jakën e bunkur të gjitha, për mendimin tim Uniqlo do ju shpëtoj edhe pantalonet, në qofë se jeni pak mase madhe si puna ime, edhe keni një tuç, një bark, mendoj se janë shumë të mira, mund shkoni kush jeton jashtë dhe I ka çmimet shumë të mira. Unë I mora dhe një bluzë me mëngë shkurt randit, ai e pëlqeu shumë, sepse kam pa bunkur shumë të mirë. Që kështu ty është momenti I rrëfimit. Se ku ka bët dëme Ersi Ahmet Bejan. Si fillim të tregoj këto të mërzitshme të marketit, ka marrë kërkaleca, sepse do bëj pasta me frutadeti, bashkë me to do bëj dhe një salat, se më gjatë kur më është tarë rizora me brokoli, kam edhe një gjysëm tjetër, edhe nuk është të do bëjmë pazarë, sepse kemi një live shumë emocionus, që do ju të nesër. Edhe ja ku janë cherry tomatoes. Këtu, e shikoni,
Arroba ta haj me shoqen time kekun që tregova, sepse do pinim kafe, edhe nuk e kemi ngrën kekun. Shumë keq. Jan kek kinez, si u thash. Shumë keq erisi. Duhet ja kisha dhënë në tren ishte shumë plot njerëz. Andaj s'pata mundësi. Ndalesa e parë që bëra, ishte tek HM-ja. Unë jam e regjistruar tek api e HM-s, edhe jam me pikë shumë bonus. Kam pikët e mia aty me blerët e mia. Edhe më kishte dalë një promocion aty 5 euro skonto. Deri me datën 31. Dhe kush jam unë ti refuzoj 5 euro skonto. Kisha parë këtë fustanin online, por që ishte sold out në dyqan online. Edhe thash, po iki po e shoh në çopse është. Është ky. Braç lek sa është super material që ka ndenjtur brenda në qese dhe është rrubosur i gjithi. Ka këto detajet këtu që ngushtohen tek te barku, këtë jakën shumë të derdhur të hapur, por prapë që ka këto licet që mos ta bëj shumë on your face, me krahët balon, gjithashtu të ngushtuara këtu, është i shkurtër, më rrinte shumë bukur se e provova, bashkë me këtë provova edhe një lek ishte yll, por nuk më bënte, masa ime nuk ishte. Edhe kjo ishte 20 euro. Minus 5 euro që kisha skonto, unë e mora 15 euro. Për 15 euro thash, you are coming home with me, baby. Edhe kështu bëra. Edhe kaq, bleva tek HM-ja. Fyrat e primarku, sepse kam parë një robishan, por e kam parë në esen. Edhe qysh nuk e mora, është nga këto rubishanet kështu si seksi, keni parasysh, zjoshë më nxez, vesha të, kaca si tan tela, si gjëra, bënte 22 euro, vete në dorët mund tashon, nuk po presë radhën këtu, se ishte shtun, isha të ditë ajo shosha, nuk po presë radhën këtu, se në hisë të njështë të shmënduri për marë, ku ishte 4 kate, shumë rëmuj, shumë njërës, e thash për marë në dorët mund, finë dorët mund, nuk ishte. Vete prapë, ku vete një ditë në një Primark tjetër, nuk ishte as atje, as këtu nuk ishte, për atë vajta, për përfundova me gjërat të tjera. Mora një qëri, që është ky, si e patë provova jashtë zakonisht shumë, por unë jam e fiksuar pas Lilit, Lili quen, po Lili, ato lullet e voglat bardha, edhe adhuroja aromën atyre, dhe White Mosque, që është mosku i bardhë, që është perfection, në qovë se do e ndjeni të aromën e këti, do thoshtin, si tha e shushaj me vjen era pas tërti. E vetë mja gjë që nuk më pëlqeu është që është hekur, edhe kam frikë, në qovë se kjo nxehet, ka rrezik të më djegi tavolinën, apo jo? Por do e lëvë aty të dritarja që është mermere dhe nuk pësit se ka rrezik, se shkoni është hekur. Ishte 5 euro ky, por aroma ishte fantastike. Pastaj, ju e dini që Rita Ora shqiptare edhe ka bërë koleksion me Primarkun dizenjo dhe ka hedhërja Rita Ora dhe ka hedhur në treg një koleksion të veçantë që është me Rita Orën. Sa po i pash këto pupat që në që se keni parë këto kote fundit janë shumë virale edhe unë doja t'i merja tek Aloa, është një web që model jashtë zakonisht shumë e sponsor në Instagram. Tash dua t'i marr aty, por ishin nga 120 euro. Dhe po flisja me Rian, i thash janë fiksuar, dua të marr këto, ta muje interesim ta mu. Për çfarë? Për pupa që sa herë do i veshë se pupa janë në fund të ditës. Pastaj këtu te Primarku i pash aty, i provova, rrinin shumë bukur, janë të tejdukshme dhe vetëm me glittery. Mendoj se në verë me atë fustanin, me një çantë të zezë që unë kam, do duken shumë bukur. Qik nga video në gjanë kanë qik si të lira, si qip, si produkt i lirë, por live në gjanë shumë ndryshe, në gjanë shumë i bukur, sepse kjo duket që është transparente, nuk është e zezë. E kuptoni, do më duke në gjithë shtatë këshu. Ka stile për të provuar të loj pupash bëra dhe thojnë të këmbës dje. Janë shumë të bukra, 7 me teo e mora dhe ishën shumë të rehaqme, sepse e kanë këtë pjesën këtu shumë të butë. Tani unë nuk kam provuar në njërë pupa nga Primarku me thënë të drejtën që të di, për shapka që kam marrë janë të mira, për qmimin që kam pasur, se i kam marrë vetëm 7 euro asaj kohë, për pupa tjera e parë. Pastaj, e pasaj të si shoqës, të vetë të zalanë në atë fletë, dhe më tha jo, po unë nuk du të prish lekë. Okej, thashtë edhe unë nuk do prish, të bolë bleva këtë dyqërat që anë dikën di. Që ndodhë njërës? Që ndodhë ju përfshallëm, që ndodhë? Si fillim do e të merja vetëm këtë. Probova një dy bluze, një dy gjëra këshu kotë.
Por thash vetëm ka do marr sepse nuk kam shall, edhe du ta vë kështu. Më duk sikur kjo ngjyra më komplimentonte me fytyrën time, të bëj make-up, të rri bukur, edhe kështu thash me pardisyt, me këto gjërat e vogla, edhe me jelek jeans, të dukej shumë bukur. Përveç kësaj thash taram, rara. E rrugulloj të koka, e bëj dhe fjongo, edhe këtej, edhe shal, ta mam normal, qëto njëri tjetër, mund t'a vë, e vetet e kasa. Një palësyse, dy palësyse. Qëto të shikoja, nga din edhe ato anglisht më njërës që më bëjnë akoma më shumë të prish lek. Sepse unë të mendoja se ishim fake. Gucci, syse, për vetëm 80 euro. E pësa të më falë, thash, po si ka mundësi që këto syzet Gucci, që kushtojnë në dyqan 180 euro, sa që ishin këto e këshin që më mërë aty, o janë këto 80 euro, më thash, sepse Zalando, bën këthimet e produkteve që blejmë ne online, i keni parasysh kur i këthejmë se nuk i dua më, këto këthimet nuk shiten më në Zalando, sepse konsiderohen të përdora ose ku ta di unë, por shiten outlet, edhe erë si ka marë syzet Gucci, që burri nuk më pëlqeu fare, më tha mua qoj se nuk të shkojnë këtë lloj syzesh të mëdhaja, për vetëm 80 euro. Se keni idenë që ndryshime i ka xhami, kur nuk kam pasur syzet mira, gjithmonë syzet i kam bler të përdora, nuk është se kam investuar shumë. Nuk e di, kur e shoh na njëherë veten dhe shikoj videot e vjetra fare, them, o zoti ma, them, më duket vetja shumë ndryshe, ja zakoni shumë ndryshe. Edhe sot, jo se është në gjemë adhe blesh për Gucci 80 euro, por ndryshon njëri u rritet, të investon më shumë të vetja, edhe investova dhe unë të syte mi, me një për Gucci 80 euro. Por vetëm sa i kushton kjo, nuk i kushton dekët, mendoj unë. Ja, edhe tabela, kjo që fshi syzet, e më në Gucci, kjo dust bagu i vogël, që të fus syset gjatë ditës kërë i mbajnë në të shantë, shumë i bukur, edhe e pyeta fash që e pyeta që a mund t'i këtej në që mëse s'mi përqen burin, edhe këshu i thash për zoti që mëse s'mi përqen burin, që mëse me ndo se nuk më shkojnë, po ta e mund t'i këtej, po bëja shaka me atë katë na e ojtë, zotajde, për më plasin më. Këto janë një palë. Pas taj me morë me qatë edhe një palë Fendi, vetëm Gucci do me rëmë, si atër kënga Gucci Fendi. Këto nuk kanë dust bag në ndryshim nga ato të para, kanë kutin e Fendi të tyre, por këto me ndojë se më shkojnë më shumë. Ashtë kuj stili, i ashtë modeli Fendi, ku e ka një mërmi? Fendi Roma Amore, dhe Tara. Mendoj se më shkojnë shumë, këto ishin më shumë, këto ishin 100, edhe 180 euro, kam blerë këto të dyja. Si me ndoni juve, më shkojnë? Më shkojnë, duhet i mbaj, duhet i kthej, duhet i qoj, qëfar duhet të bëj njërez? Lash kohërën e nërami, që ku ndihem si ku po abuzoj me lekët, edhe sot ku po vija në shpi po thoja, si po punon, po roptojsh të gjitha, ndej, këndej, për të abuzuar këshu, edhe pasaj thash, 2 sekunda, majtë e 30 vjeqe dhe kur s'ke bli për syzet mira, më ndosht të kardë moment i jodë. Pëndaj, vendosa që ti marë. Unë pres komente tuaja, pres gjukime tuaja, pres idet tuaja, që a mendimi keni, si thoni, sepse kjo pjesë zjati go gja shumë, edhe shpresoj që të kënaj që një duke bërë këto video të samë shpesh, duke argëtuar bashkë, mua më duke një, se ku jeni shoshet e mija, dhe si mi keshat e mija, gjithmonë nuk keni pse t'i keni idet njësoj me mua, ose gjukimet njësoj me mua. Gjeja që nuk më pëlqen të këto syzet, është ky refleksi. E shikoni kur i bje djel e këshë, është që ledzohen e mërën e Fendit, si që është Fendi ka ca gjera që qëdiqme. Kjo nuk më pëlqen si veti, por nuk është se bje shumë në sy, vetëm në profil ndo është ta duket të kamera, por më ndoj se më rrinë shumë bukur. Ta një kam tash kohë që ti gjukoj dhe ti shofë dhe se si ndijem. Por dhe ta një më pëlqenjë. Të vje dhe burri imi dashur, sirse besoj të gjukimi i ti edhe ti shofim. Këte i është që këshu si rëmuj, por dojë si sta kërëm shumë shpi, ta një shërë dhe më në shpi se kemi gjithë ditë në rrugve. Ta një të marë më të rëntime dhe t'ja tregoj të gjitha. Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine.
They've slipped out of my control and you know where they hide. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. You just gotta run. I could whisper sweeter things and back to me you'd crawl. Puppeteer your love for strings, but it's not love at all. My ego's still providing. I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah. Girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling deep. You should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in trouble. She ain't changed my mirror, and I said, I'll be ignoring the analysis.